Si të zhdukni rrudhat? Maska me sodë buke që do ju lerë pa fjalë. Shumica e grave marrin trajtime të veçanta të fytyrës për të luftuar procesin e plakjes. Ka produkte të ndryshme në treg që luftojnë pamjen e puçrrave të fytyrës, pikat e errëta, rrathët e errët rreth syve dhe rrudhat, por shumica e tyre janë të shtrenjta dhe humbasin efektivitetin e tyre për një kohë shumë të shkurtër. Ky antiinflamator i fuqishëm, antioksidues dhe një agjent antimikrobik ka një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore. Receta mund të përgatitet me këta përbërës: uthull molle, sodë buke, gjysma e gotës me ujë, gjysma e limonit. Gjithashtu ju duhet edhe mjaltë. Merrni ujin, shtrydhni limonin dhe vendosini të gjitha përbërësit që përmendët më herët. Përzieni mirë derisa të merrni një përzierje homogjene. Aplikoni atë në fytyrën tuaj dhe e lini të qëndrojë ashtu gjatë gjithë natës. Përsëriteni procedurën çdo natë përpara se të shkoni për të fjetur për rreth një muaj, dhe rezultatet gjithashtu do të jenë fantastike, citojnë ekspertët e Healthline.